Reshjet e rëna 24 orët e fundit kanë përkeqësuar situatën e përmbytjeve në qarkun e Lezhës. Për 24 orët e fundit ka patur rreth 40 mm në qarkun e Lezhës, ndërsa vetëm në territorin e bashkisë së Kurbinit për 1 orë 30 minuta kanë rënë rreth 60 mm shi. Kuota e lumit Drin është 1.1 metër nga 2 metra që është kuota kritike. Hidrovori i Baldrenit punon në kuotën e 1.2 metrave, ndërsa ka rreth 500 hektar tokë të përmbytura. Hidrovori në Tale punon në kuotën e minus 1.2 metrave dhe ka rreth 20 hektar tokë të përmbytura në kënetën Tresh Spitën, ndërsa në bashkinë e Kurbinit në Fush Gjonëm në Ishkënet janë rreth 50 hektar tokë të përmbytura. Që prej orës 6 të mëngjesit të ditës së shtunë, reshje intensive kanë përfshirë të gjithë territorin e Kurbinit, ndërsa janë raportuar probleme në njësinë administrative të Milotit, aty ku autostrada segmenti rrugës së Kombit bashkohet me zonën e Milotit, ujrat e të cilit kanë vërshuar në afërsitë të dy banesave. Emergjencat civile mbeten në monitorim të situatës dhe gatishmëri për ndërhyrje. Niveli i lumit mat ka shtim të prurjeve, por jo deri në pikën e rrezikut. Në Mamuras nuk relatohen deri më tani problematika, ndërsa në Mirdit ka patur vetëm probleme me energjinë elektrike, defekte të cilat janë riparuar në kohë rekord. Shkarkimet nga hidrocentralet që janë në lumenjt mat e fan, sipas informacioneve nuk janë problematike, ndërsa furnizimi me energji është i vazhdueshëm. Lumi gjatër e mat kanë rritje kuotash, por pa krijuar problem deri më tani, ndërsa si qark raportohen 570 hektar tokë të përmbytura. Të gjithë hidrovorët punojnë me kapacitet të plot, ndërsa ka patur probleme të furnizimit me energji elektrike në disa fshatra.